Mirë mjës, jemi për sëri së bashku në emisionin tonë koa për të zgjuar. Si gjithmonë në filim, ju njoj me tituit në faqet e parat të disa pre gazetave të përdiqme të atyre që mbri në studion tonë gjdo me njës. Gazeta Panorama si lë tituit Flet Artan Lame, mbi vendosjet e pronave, si do zgjithen konfliktet. Kreve a Luiz Nisë procedurat e ligjit të rritë të kadastrës lame, si do zhiden konfliktet e mbivendosjeve, vendosjeve, për parësi titullit të pronsis. Rama drejt dekretimit si Ministri i Ashtëm, Meta, kushtetuta shtetuta asë ndalon dhe asë e lejon, Betohen Ministrët e Rinjë, Presidenti, pse nuk e kam shkarkuar Bushatin, Arestimet pas dekesë me me të sheut, rëfimi aktorit për kushuririn, si e helmuan mjallaj ziqishtin. Intervist, flesë Gjani prisja nga dita në ditë të marë estonin, sigurimi të të më rekrutonte. Evazion fiskal, 18 milion euro me të vëshën, arestohen 12 biznesmen, dosje e prokuroris, 13 në kërkim. Korç, vrasje me plumë në kok pas shërit në lokal. Balili që faqet i dhe i buzqeshur, batutët në gjukat, mbetet në burgë aktori Ardian Cerga, aktorët nuk shojnë shfaqet, bojkotojnë Artur Binën. Një opinion nga Gjergj Meta mba në titullin Lisat që u bën shkure dhe uj që shitet. Nga Bars Spahia, opozite e partiz demokratike dhe një sfi dhe hapur. Nga Rezana Konomi, kur zgjidhja diktohet nga emergjensa, janë tituj të faqe së parë të gazetës Panorama. Gazeta Shqiptare, Intervista Meta: Nuk e kam takuar Balilin. Pse nuk e dekretova Cakajin? Skandali me unazën e re. Presidenti, projekt jo transparent. Kreu i Shtetit i ftuar në News 24. Unë, në krye të Opozitës, deri me 24 korik, 2022 jam në detyrë. Ministrat e rinjë betojnë në presidencë, mungon rama. Balili mbetet në qeli ja historia ish kampit që u bë Santa Quaranta. 17 vite në gjyqë për hotelin luksoz në Sarand. Bashkim Balili bleu 60% të pronës për 84 milion lek. Keli i akuzuar për trafik i busqeshur në gjykat. Të përndjekurit, dokumentet për këstin e djetë, rada e ndarjes së parave, në filim grad dhe personat bi 75 vjeqë, procedura dhe dokumentet që nevojitën për të marrë dëmsh problemin financiar. Nga Andi Bushati për të opinion i ditës me titull Mir protesta, por cili është fundi? Nga pëllum kërëmeta, zhvillimet e teknologjisë digitale në arsim. Mashtrimi me të vëshën, 18 milion euro grop në budget, 13 veta në pranga, e emrat 12 në kërkim pensionet, kol Nikolaj, 10.000 punonjës në minjera, vetëm 2.000 paguajnë kontribut suplementar. Misteri, atentati në Korç, 30 vjeqari vritet me plumë në kok pas shërit në lokal. Historia, rëfimi veçan për diktaturën, bardha më lyshi, 7 vjeqe në kamp internimi. Presidenti Rusis Putin në Beograd, Kosova destabilizon. Vucic, Gjdo zgjidhje do kaloi nga Moska, janë titujt e faqe së par të gazetës shqiptare. Gazeta Telegraf në faqen e par titujt blinin domate, shisnin beton. Prokuroria kërkoj arestimin e 25 administratorve të kompanive fiktive të dyshuara për falsifikim faturash. Të punësuarit figuronin si Bojagjin, Lavagjer, Shitës, Hamej, Kamarjer dhe operator të pikave të basteve ja skema e plot e grabitje së 18 milion eurove nga mashtrimi me të vëshën dhe implikimi i tatimorve. Kjeveri e Shqipëris ka të safytet me zërin e Amerikës. Një analiz nga ishtë drejtori zërit Amerikës për euroazin Frank Shkreli. Përgjimet, farsa e konkurseve dhe punësimi militantve nga zyrtar, deputetë partijës socialiste dhe kabineti kryeministrit. Zëmërimi ramës saktimi në kryetë të luftës këndërzërit Amerikës i Ministres Gjonaj. NATO u dhejqësit me mëndësitës e kaluarës, korupcioni dhe shikushmëria e mbi 90% e Shqiptarve. Një opinion nga Klement Zguri, kryetari Komisërinë qëndërët të zgjedeve, mba në titullin Ndryshimi Artificiali Vendbanimit Shpërdorim Detyre. Nga Gjergj Buġuku, paradoksi e erët i rritjes ekonomike e Shqiptare. Bestik Mustafaj, Protestat janë e vetëmja rrugë kundër qeverisë shurdhe. Pa reformë zgjedhore, numërimi votave nuk ka garanci. Vajzdon bojkoti universiteteve, apeli studentve protestues, në mbroni nga dhuna dhe shantajet, solidarizohen edhe pedagogët. Peter Limburg, drejtori përgjithë shëmi dojtë qevele, jo shdë gjykimi politikanve për media në mirë, media nuk është kazan shqitje e Telekom Albania. Sindikatat paralemerojnë protesta nëse shkurtojnë vëndet e punës me preteksin e modernizimit të teknologjisë. Të bëhen publike negociatat dhe plan biznesi i pronarve bulgarë. Sezoni turistik 2019. Fafa, resorti rezervuar 80% që tani nga turistët. Fatos Shacholi, rritja ekonomike dhe pabarazia mes neshë shpallët lista me vendet e lira në institucionet shtetërore Aktualitet, në Vruz Bajrami dhe Ergjus Alushi, monumentet e kulturës në bashkine Selenicës, traditat, polifonia dhe rrugët antike. Nobelisti Ferit Murati, djali shqiptarit nga Gostivari. Barazi dhe vendim marje, flet Edlira Qepani, të rinjt janë katalizatori dhe energia e shdo ndryshimi pozitiv mozaik dhe aktualitet, kujtim bëriqit dhe syrja gjellaj, bektashin përkujtojnë nderin e kombit, salinja si i dedein. Miksi, zbulët lidhja mes ulqeres dhe diabetit, shkaktarët e asmes, ekzemës dhe tumorit të zorës të trash. Shpendit Topolaj, Inx. Fadil Kërtusha, njëriju i kontributeve të mdha, Sport, Gugash Magani, Besa, ekip që nderonë superioren, janë titujt e faqe së parë, të gazetës Telegraf. Gazeta Kohajon qëllet me titullin Presidenti nuk është garant krye ministrar. Kreu i shtetit nuk mund bëjmë eksperimente në politikën e jashme. Idet për ndryshimin e kufive janë të rezikshme dhe antikomtare. Presidenti mbetet mbrojtës i kushtetutës dhe jo i pushtetit të radhës. Ministrat e rinjë betohen para presidentit të Republikës. Presidenti Meta vlerëson me dekoratën deri kombit ish kryegjyshin botror një azi sali dede. i Lëvizjes për zhvillim komtar, Dashamir Shej, opozita duhet të luftoj në rrug dhe në parlament. Deklarata, Ministri Ditmir Bushati pritë të hap letrat në partinë socialiste. Kthimi i ligjit, Artan Lame, 74 deputetet do të rivotojnë ligjin e kadastrës kreu i partiz demokratike, kreu demokrat Lëzim Basha, protesta populore, fund krizës politike. Firma daneze tërhiqet nga projekti të atrit komtar, arsyet janë tituj të faqës së parë të gazetës Koha Jon. Gazeta Dita qëllet me titullin Paraja dhe Partia, një dosje dhe një analizë, politika dhe të fortët, një historik i lidhjeve që kanë rënuar shtetin dhe moralin, nga partije demokratike të partije socialiste, levizje socialiste për integrim dhe të tjerët. Qfar duhet të ndryshojmë për të këputur këto lidhje që kanë marë pengë prej tre dekada Shqiprinë në njerëzve të mirë dhe të heshtur, si la është domosdoshmëria me emergjente si pas mojkom zechës dhe pëllum gjufit, që të mund të shkojmë drejt një të re politike të domosdoshme. Nga arben duka vinë vargjet, rilindja me socialiste nuk njësohet, Ndaj partia socialiste duhet të rithemelohet. Gazamira Zamira Čavo dhjetë arsyut se raman erëzon vetën partia socialiste. Doktoraturë e taulantit dhe tsa qyfyret të tjera, nga Balla dhe Peleshi, Telefter Koka dhe Sadria Bazi, njëh një deputetin që ka pareqitur si arsim të lartë jashtë vendit një kurs shoferash. Akuzët të të pëtje nga Holanda për aeroportin e Vlorës, dokumentet, ka diçka që nuk shkon me o gjakun e rabës. Personaj, nga në tele vjen portreti të kiu, koleksionisti rali ditas dhe një mendim për kritikat nda i qeveris. Nga gjim jaze, artikuli Sul Qecela, i ke e mësuesit pasionan të vlorës, janë tituj të faqës e parë të gazetës Dita. Gazeta Sot në faqen e parë veçon titujt Kuvendi dosje me informacione sekrete për lidhje televizie socialiste për integrim me Balilin. Tre institucione lëkundin pozitët e presidentit. Ja detajet. Ministrat e rinjë marin zyrtarisht detyrën, betohen në presidencë, rama refuzon takimin me metën. Meta tenton të fshe lidhjet me balilin, nuk kam pasur si bashkëpunim me të, por nuk e mohoj që i kam dhëndorën. Rama Basha, tjetër godit i e Levizje Socialiste për Integrim. Partije Presidentit mbetet jashtë Komisionit Qëndror të Zgjedhjeve. Partije Demokratike njës diskutimet për plotësimin e vakancave. Hapet rrugë e kandidimeve në strukturën e posashme antikorupcion. Prokurori Klodian Braho aplikon i pari. Komisioni Pavarur i Kualifikimin në vetingun për Donika Prellën. Ndërkomtarët nisin monitorimin, Han kërkon informacion për reformën në drejsi, opozita tentativa për blokimin e negociatave. Opozita nisë përgatitit për protestat, basha thirje për rëzimin e qeveris, baza e shqetsuar mbi mështetjen e militantve. Dëshamir Shej, protestat nisin brenda janarit, opozita nuk duhet të bojkotoj kuvendin, synojmë zgjedhje të parakoshme në kjershorë. Sadik Kasa, Para viteve në ndjetë, artistët kishin të të veçanë. Sot nuk lejojnë as të ekspozojnë në galerinë komtare të arteve. Ligi kadastrës parashikon në rimatje në 2.8 milion pronave. Vetëm 4% e institucioneve shtetrore me certifikat prënsie. Një komend nga Fatos Qoqoli më në titullin Do kemi surpriza nga euro dhe dolari këtë vit? Nga Bardyl Bejko, Zotirama, Mosgudzot të ndryshosh më ministrat. Ja besi bekteshi, Balkana si të folk politik dhe sidomos ne tregojmë jetën në telefon. Cia zbarë detajet nga operacionit në Shqipëri, ja vështërësit që Soli dimri i keqë në vitin 1952 dhe izolimi agentve, janë titujt e së parë të gazetës sot. Gazeta Shekulli në faqën e parë si të titujt dhoma e lordve për studentët, trënditën qeverinë Rama. Baroni braun për cilë për gazetën shekullit të gjithë debatin, si pas tyre papunësia dhe korupcioni, emigracioni, mbeten svita për vendin. Klement Zguri, Komisioni Qëndori Zjedeve kërcenon krye bashkjakët, mos manipuloni listat e votuesve. Protesta, skenari yn, rezistenca deri në fund për të fituar. Vashdo në në fakultete, shkensat sociale djegin ligjin e rësimit të lartë para kuvendit. Fakulteti Ingenjeriz voton pro vazhdimit të bojkotit. Një komend nga koqë kokëtima titulojt që ndresa do të shliroj demokracinë e robëruar. Legalizimet, 620 emra që marin lejet në kamës dhe vorë. Personët duhet të treqin dokumentin në zyrat e aluiznit, procesin më pas e ndjekin institucionet deri në daljin e certifikatës së pronsis. Rëfimi Polovinës, porosje e Romano Prodit në 530 vjetorin e Skanderbeot. Prishtin, Kogdhima takon Kryeministrin Aradinaj. Kryetari partisës zgjidhja, Koqo Kogdhima, takon Kryeministrin e Kosovës Ramush Haradinaj gjatë një vizite në Kosovë. Armando Lulej, kërcënoj galerin, mbyllet dosja plumë në zarf, janë tituj të faqës e parë të gazetës Shekulli. Gazeta Mapo betej në dy fronte, opozita, protesta dhe zgjedhjet të brëndshme. Kryetari Partisë Demokratike Lurzim Basha paralemron nisje e protestave masive qytetare dhe drejtimin e tyre nga opozita. Basha, kemi jemi të vendosur që të ndalim krizën politike dhe krizën ekonomike të thellë. Sharpritët të ndonë në kampin opozitar me reformatimin e strukturave drejtuse dhe dalja në kryet të protestave. Balili në gjukat për akuzës për trafik nërkomtar droge, arest me burg, Gjukata e krimeve të rënda vendosi masën e arestit me burg për Klement Balilin, lidur me 4 akuzat e ngritura nga prokurorie e krimeve të rënda për trafikimin e 670 kg kanabis në Greqi. Nga është është cikli karikaturave nga bujarë Kapegjiu, përgatitje protestash. Drejtori Dojqe Vele me studentët, Shqipria në krizë sociale. Drejtori përgjithë shëmi Dojqe Vele të konë student protestues në Tiranë, Biseda u fokusua të kërkesat e studentve, mardhënjën me mediat dhe e curin e protestës. Për plasja Ligi Kadastrës, Lame, presidenti do të vënoj pronat. Nëse për shumë ligjet të tjera që presidenti ka këthyrë, vonesa penalizon grupe të veçanta njerëzish, këthimi ligjit të kadastrës penalizon shdo shqiptar që ka një qenek shekulli që gjenë belan me pronën një opinion nga Lee Howell më në titullin Roft Globalizimi. Nga Arben Male, e komenti legalizimi ndërtesave apo civilizimi debateve paleje. Nga Erik Berkloff, leksionet që duen zën nga Kina. Botimi u e si hyri në politik i lirë dhe akuzat për alianc fluide me berishën. Nga Luljeta Progni, botohet një fragment nga filimet politike të njërit prej krerve më të rëndësishëm të politikës në 25 vite. Në brëndësit Gazetës Mapo, sot është suplementi shëndeti, fletë mjeku, pesha e vogël fetale, shkakja dhe komplikacionet, monitorimi, analizat e dura gjatë shtatë zënis, mirë qënje, konsumimi peshkut, përfitimet shëndetsore si eliksiri jetë gjatësis, janë tituj të faqës së parë të gazetës MAPO. Gazeta Tema, kakofonizër është dhe pakjartësi me salatve të lurzim bashës, shfar do bëj opozita. Artan Hoxha, kujti shërben të Klement Balili, kushtet e ti për të dorzuar dhe si kishtë e këtyr fshatin si fermën e Eskobarit. Nga mero baze për artikulli qeni i sharit i Rusis në Balkanë nga Alfred Peza, kur opozita humbet qëtsin dhe presidenti dëshurin. Nga Ilir Uzeiri, Ilir Meta në kujtoj se jemi një vend karajoz. Nga Andi Bushati, rilinja nuk largohet me zjedhje, por me përmbysje. Luli dhe Monika duhet të bëjnë të sakrific. Mashtrimi, blinin domate dhe shistin beton. Skema 18 milion euro e mashtrimit me të vëshën gjithë i përngjan një ekzekutimi, si i vrau shërbimi sekret Jugoslavë Lezrit Gërvala dhe Kadri Zekën. Italia mbreti eksporteve shqiptare në 2018-ën, Kosova e dyta. Malë për me kënduë, ja si u ushu, si shua zëri gacë qurit gac në burgjet komuniste antena brënda familjes. I Aris qëron të shëthemet për zëvënsimin e lulit pas umbjes e zgjedeve lokale. Janë tituj të faqës së partë të gazetës tema. Gazeta Standard, plan për shqitje trojesh, rëfimi presidentit, detaj që kaloj pa buj nga intervista e metës, shëri Rama Bushati për ndryshimin e kufive Kosovë-Serbi. Presidenti Meta me kushtetut Eta me kushtetut në dorë, gjdo shkelje ligji do refuzohet, midis për shtetit e demokrasis do të zgjedh gjithmonë demokrasin. Kryeministrit i plasi në dorë të lumbacet e aeroportit të Vlorës dhe e herë Albania. Pse u shkel marveshje e stabilizim asocimit midis bashkimit Europian dhe Shqipris? Bojkot dhe ngujim, studentët djegin para parlamentit ligjin e arsimit të lartë, pedagogët i bashkohen. Paralejmërimi, krye madhi, rinisin rinisim protestat, mësu ambisni, do jenë nga të gjitha format, rama dërëzohet. Raporti i numbeo.com, indeksi krimit, Shqipria bashdon të përkejsoj renditjen e 12-a në Evropë. Ceremonie betimit, betojnë para presidentit gjashtë ministrat e rinjë, sot meta vendosë për ramën. Partia demokratike, flet basha, Opozit e bashkuar e mobilizuar, keveria ka rënd, u dheqin protestat qytetare. Në Tiran, Ministri Jashëm Olandez rikonfirmon skepticizmin për hapjen e negociatave. Skema mashtruse, 18 miljard lek dëmë shtetit, aksioni me 13 arrestuar dhe 12 në kërkim, janë tituj të faqës e partë të gazetës standartë. Gazeta Panorama Sport, në faqen e par titujt, Partizani vëzhgon një serb, Skanderbeo hum Krasnikin. Të kujtë monitorojnë për sulmin gjigant mulic 203 cm të gjatë, zbardhen detajet. Alarm total, sulmu si kërqarve dëmtojt dhe mungon kundër demave. Tirana, Kobina kërkon largimin, ngo, nuk jam si baloteli, jepse u krisa me memën vlasnia, 1.2 miljar lek borgje në tatime, logarit e blokuare dhe borgjet ma impeng punën, bashkia as një ha për privatizimin. Flamurtari, alvesh, mesaj klubit, nuk vi pa marë parat. Bilancet e vitit, 500 e vitit dhe varfëria sportive e Shqipëris, shkruan besnik dizdari. Intervista nga fjeri në Spanjë, bare, i Shënova unë Liverpoolit, jo vjeri. Kapiteni Interit tërbohet vanda, do 10 milion euro për i Milani kushtoj qimet e kokës, higuen sot të qelsi. Statistikat, juve, 2019, 2019 mund të bëjë alegrin të pavdekshëm. Spanj, Barcelona për në kup, por mund të skualifikohet. Bayern Muni, Rinis Bundesliga, Alaba o premton titullin tifozve janë tituj të faqe së partë të gazetës Panorama Sport dhe kemi lezuak shu të gjithë tituj të faqeve të para të gazetave që kanë mëritur në studion tonë këtë mëngjes. Dhe tani si gjithmonë në njëftoj në numërin tonë të telefonit 0522-302-53 për të silë këtu gjithë shka që gjykojmë të rëndësishme në këndvështrimin qytetar. Po më parë doftoj e regjin të trasmetoj një blok informacion të tjera dhe rikhtemi pastaj sërishë së bashku në studion.